Sot kam vendosur t'ju tregoj se si realizoj make-upin tim. Zakonisht, mikeshat e mia mërziten shumë me mua sepse vonoj shumë. Jam një nga ato persona që merr shumë kohë për të realizuar make-upin. Rreth 1 orë, 2 orë besoj. Dhe gjatë gjithë kohës më flasin që bëu gati shpejt, por sigurisht nuk kam nevojë për kohën time. Përpara se unë të filloj me make-upin, shiheni vetë se çfarë ndodh në momentin që unë nxitoj kur realizoj një make-up. Oh shit. Të kam thënë mos më fol kur bëj penelin. More vesh. Bëu shpejt gati. Jam kushtu sot aqua e sapone. Nuk kam dalë asnjëherë pa make-up në ekran ose në daljet e mia publike. Kam disa mikesha që më kanë dalë, më kanë ardhur për vizitë sot, që më kanë stresuar jashtë mase. Gjitha të me zëvo prej stimuloj. Më pëlqen shumë që të bëj një make-up natural, që nuk duket dhe aq shumë, por një kohësisht që rezaton, që ka shkëlqim brënda, që ka ngjyrat e tokës, ngjyra të cilat të japin jetë fytyrës. Duke qënë se unë kam një lëkurë paksa në ngjyrë ulliri, kam shumë nevoj që make-upin tim ta zjedh pak të erët, pra pak më të erët se sa lëkura që unë kam. Si që shihni, unë jam plot me quka, plot me puqra të vogla, Por këto janë probleme që besoj kemi të gjitha vajzat. Probleme të cilat nuk i shmangim dot, unë kam menduar se shpeshherë make-upi më shkakton këto puqra të vogla, por realisht është diçka hormonale, pra nuk ka lidhje fare me produktin, sigurisht produktet duhet të jenë të mira, por më shumë kujdes duhet kemi me ushqimet, me sa më kanë rekomanduar. Që nga koha e televizionit, unë përdor Kryolanin për foto dhe për daljet e mia publike. Është një make-up shumë mbulues dhe të mbulon të gjitha imperfeksionet e mundshme që mund të kemi në lëkurë. Gjithsesi, e mira është që Kryolanin ta bashkojmë me make-up tjetër, në mënyrë që të hollohet pak. Në periudhën e verës unë përdor një make-up të L'Oréal-it që gjeni në treg, True Match. Është më i errët i mundshëm. E bashkoj, domethënë e hedhim këtu. E mira është që make-upin ta hapim me këtë furç. Është furç shumë e lezetshme. Me qime të hollë, e butë, por unë përdor zakonisht sfungjerin në formë trekëndshi. Më pëlqen më shumë për të hapur make-upin. Si fillim, do ta vendos tek pjesa e syve. Furçat që unë përdor zakonisht janë nga Kiko, janë furçat të cilat i kam prej 10 vitesh. Kjo është furçat që do të përdor tani për të vënë një bazë të mirë. Përdor të bazë, që vjen pak si e verë, në bashkim me këtë rozën. Do t'i miksoj të dyja dhe va vendos në anësh syve. Masi kam vendosur bazën, një ngjyrë e verë dhe miksuar me rozën e lehtë, do të marr një furçë po njësoj si e para që përdora, por pak më të ngushtë. Do të përdor sërish nga paleta e Huda Beauty-t ngjyrën portokalli, pak më të hapur dhe kafe. Kafe miksuar me portokallin. Do të vazhdoj sërish ta vendos në pjesën e këndit të syrit. Në mënyrë që të krijoj sa më shumë kënd. Në mënyrë që të krijoj sa më shumë kënd.
Okej, okay, pasi kam ndosur edhe gjërat e tjera në këndin e syrit, do të vazhdojmë sërish dhe nga paleta do të marrë ngjyrën më të errët, që është kjo kafja këtu. Sërish do të vazhdojmë me këndin e syrit. Nga paleta, sërish, do të marrë ngjyrën kafe me shkëlqim. Mund ta vendosim edhe me furç të zakonshme, por mua më pëlqen që ta vendos me gisht. Pasi normalisht edhe ngjyrat me shkëlqim gjisin më mirë në sy. Do ta vendos komplet në pjesën e kapakut të syrit. Okej, mbasi kemi mbaruar me pjesën e tonit. Në fillim të syrit, mua më pëlqen që ta ndriçoj gjithmonë, duke vendosur pak ton të bardhë në mix me një shkëlqim të bardhë nga paleta Sultry e Anastasia Beverly Hills. Si që mund të shihni, edhe ngjyrat që kam përdorur më shumë janë të dy të parat. E bardha, e thjesht dhe e bardha me shkëlqim. Fresh and pearl. Pearl. Pearl, fare është pearl. Në fillim të syrit vendosim freshin, e freskojmë pak syrin tu, mirë e mirë. Edhe në drejtim të vetullës, zgjasim pak të bardhën. Tani kjo perla me zingjit dhe duke qenë se është me dita nuk i ngjit mirë, dhe unë do të përdor tek furça, pak fikse, fiksus. Ta lavim pak furçën. Edhe ta gjyë mirë e mirë të perla, në gjanë s'ko të gatua e tani. Edhe e frim, që mos të bilit të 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 bo me ndosa pak shumë. Ska problem. Kam qarë, mu e kam qarë. Do thoni ju çfarë bëret ti deri tani, s'ke bërë asgjë. E vërtet është, sepse pjesa më e rëndësishme e make-upit është vendosja e kremit pudër. Është shumë e rëndësishme sepse dhe syt do të duken më bukur nga momenti që i hedhim pak L'Oreal Rolanit. Më pëlqen shumë make-upi i Rihannës, Fenty Beauty, e përdorë zakonisht, njëse ky është pak i bardhë, do ta vendos gjatë stinës së dimrit, por mund të jetë edhe pak sipër nga ky make-up. Momenti i preferuar. Kërkoj ndjes për rrathët e zinj. Nuk kam fjetur shumë mirë sonte, sepse kam qenë pak e terrorizuar nga tërmetet. Dhe nga momenti në moment më duke si kur do binde tërmet. S'kam fjetur dhe s'kam vënë gjumë në sy gjithë natën. Zakonisht kur jam pa gjumë, shumë ndodhë. Nuk duaj nga kjo pjesë. Kur jemi pa make-up, jemi pak kështu si pa humor,
nuk ndihemi shumë të sigurt me veten. Nga momenti që vendosim make-upin, fillojmë pastaj marrim pak si kot, si unë në këtë moment. Okej. Okay. E vendosa make-upin. Normalisht nuk kemi mbaruar ende. Tash po shpisa ime preferuar. Konturi. Për të konturuar fytyrën time të rrëmbullakët si një top, unë përdor Kiko Stick Corrector. Është një ngjyrë pak e errët. Mos u trembni, a? Mos u trembni. Nuk do shkoj për ushtare, por thjesht është pjesë e make-up-it tim. Mundën. Wow! Ja, kështu dalë për foto. Okej, okay, marrë sërish të spungjerin dhe make-upin. Edhe mundohemi që t'i bijem sipër. Mundohemi. Domethënë do t'i bijem se s'bën sipër. Mestoj që vjetër e ndryshimi. Shpit që po mundohem që ta sfumoj. E ndzora faqen nga vëndi. Tutte funda duhet ta sfumoj me kujdes, sepse ka gjasa që ta nxjerrim akoma dhe më të madhe. Nëse konturi nuk e bëjmë siç duhet. Duke qenë se fytyra është ende në efektin e make-upit të ndryshëm, mënyrë që të ngjisë sa më mirë, është momenti të vendosim the highlighter. Yes! Është paleta ime preferuar, për sa i përket highlighterave o ndriçuesve të fytyrës. Ta pem kështu shipse me sa. Na marr një nat ndriçues. Ndriçues tek pjesa sipër mollzave. E fërkoj mirë e mirë njësoj, sikur të fshinim, mosaktë, të lanim shtëpinë, ndryshemen, në formën e një vëje. Op, op, op. Si pudrë të thatë, unë përdorë Kiko. Është bashkë me spungjerin. Të da vendosë në të qitë të rrë. Me kujdes, të burisht. Është në tonalitet të erët. Marim concealerin, vendosim dy pika. Një pik këtu, një pik këtu. Haj, përbën e një. Jo, jo, përbën. Marim sërish spungjerin edhe me delikates. Mundohemi që mos ta bëjmë shumë të bardhë këtë pjesën poshtë syve, si mund të bëjë kontrast. Marrim një pudër të thatë tjetër, e cila është më e bardhë se ajo që vendosa tek pjesa e fytyrës. Normalisht që të fiksojmë se
sërish me spungjerin, e përdojmë nga ana tjetër, që është më e thatë, marim pudër, e vendosim me shumicë, për syve. Të theksojmë dhe qik mollëzat, si me ndoni? Mos u tremni, a? Mos u tremni. Nuk kemi mbaruar. Ndërkohë që pishet fytyra, do të vendosim pak kontur, pra të bëjmë pak teksojmë shumë mollëzat. Unë përdorë paletën e pupës. Bronzing and Contouring është një paletë shumë interesante, sepse ka 4 lloje ngjyrash. Domethënë kemi të kafe më të errët, kafe më të lehtë, roz edhe pak ndriçim. Marrim një bëjmë një mix këtu të ngjyrave të dyave. Dhe në form nga pjesa e të kësa balit, pas taj marim fuq pak më të madhen. Marim këtë fuqën që është me qime shumë të holla, e kiko sërisht, edhe mundohemi që marim pak plurat aty ku e bëm disë. Në këtë pjesën të unë nuk e kom kuptuar kur se si e bëjmë. Në njërë që mos të futet kjo furqa në sy. Sa të? Është momenti i preferuar. Jo. Është momenti ku do të bëjmë betulla. Me këtë paletë, Eyebrow Expert nga Kiko. Ka ngjyra të errëta. Kur betulla të realizojmë me pluhur, kam një pamje më natyrale. Në momentin që nuk kam vendosur qerpik, përdor një rimel të Yves Saint Laurent, është The Shock. Okej, jam pothuaj se gati, të shkoj të bëj fotot që kam të bërë sot. Për para se të shkoj, tani është momenti që me anë të kësaj furqës, me anë të furqës Kikos, është pak me majë, do të marrim nga paleta e contouring, do të marrim këtë ngjyrën në roz. Të vendosim pak në fillim të faqes, në mënyrë që të zbusim pak këtë ngjyrën e errët të faqeve. Dhe të japim pak më ndriçim. Okej. Buzët. Edhe kjo një pjesë shumë e rëndësishme e make-upit. Buzët do t'i lyej me një laps, i shkreti po jep shpirt, sepse e kam quar drejt fundit, aq shumë e kam përdorur. Është i Huda Beauty-t, është kremoz, përhapet shumë mirë. Është i vogël, po. Punën e bën të madhe. Më pëlqen që kur lyj buzët, ta kaloj pak fare pak me lezet, konturin. Sipër me
Huda Beauty Demi Matte. Është pak kremoz, nuk i kam qef buskuqet matë, pasi mi thajnë shumë buzët. Ky është perfekt, sepse është dhe matë edhe dhe shkëlqim. Është një mix i lezetshëm. Është një make-up që më bëj zakonisht për të dalë, për të realizuar foto. Këtë moment i fiksu se të është pak i frikshëm. Se më disë si ta mash një dy. Kuptoj as vetë se trëmbëm. Në kam suar e ndër. Jam gati të dalë, gati për të bërë foto. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video e make-up-it të realizuar nga unë. Nëse ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like edhe subscribe në kanalin tim. Shihemi shumë shpejt me video të reja. Muah.